Pajnëderi që po vazhdojni me qëndru me televizionin, tani është koha për intervjusëm e parë, po ashtu si sdo të muate kemi në rubrika në shneta, ku nga Spitalja Amerikanë sot të kemi tëftuar spetsialisten e pediatrisë, doktore Sherita Berisha Demire, me cilën do flasim për e, hiperaktivitetin të këtë fëmija dhe për atë se shparë duhet të dimrë dhe gjithë kësa e teme. Doktore, shumë vetë se kemi në studio, andaj po i theme një milë mëndëgjësi, mil Një mundë gjithësi. Gjithëmok në atësi të diskutojmë për temat të ndryshme, të cilat ndryshta uh, munden uh, me pas shqecim shumë nga shikus të tajnë, edhe pse jo të më skuptojnë gjithëmok më shumë. Po pse jo. Që të tërish... ka përdim, flasim. A, po, që fa nënën kuptojnë, dështë ta fillemisht me të të qenit një përmi i përaktiv. Po, kjo uh, shprejhje, apo kjo diagnoza, apo këto simptome, si të themi, janë aqë të shpeshta në fjallorin e, si të mos, nanave, se nanat ma shumë i binë fëmit, so që mund të përzihen këto, dhe më thonë, kjo koncept, apo kjo shprejhje, hiperaktivitetit, kjo fjallë e mm -hmm. hiperaktivitetit, mund të përzihet dhe mund të thuhet për disa fëmi që ndoshta nuk janë ashtu, ose uh, për fëmi që me të vërtet janë hiperaktiv që i kanë këto simptome, e që nuk i thojnë ashtu, po pa, i thojnë me disa fjall tjera ledhatuse si për shamë ollo shtila zdruar e tjera tjera. <clears throat> Hiperaktiviteti është një uh, me keqardja them, kështu po është një uh, një sëll, një, një loj, një kombinim i simptomeve dhe është një qëregullim të cilin uh, duhet uh, për endërit uh, ta identifikojnë sa ma heret dhe sa ma heret që ta identifikojnë uh, duhet edhe që ta uh, dërgojnë të uh, njerëzit uh, kompetent për uh, të ndihmuar në këto raste. Po. A, për shembol, normal që dërgohet, fillemisht dërgohet e mjeku e, pediatri që të bëhet identifikimi, mandej pediatri nëseshe të arsyshme atëre dërgon edhe te, e, tjer, të mjekët tjerë, gjithësisht të psikiatrat e fmive ose të psikologët që të bëhet sa më shpejt e, identifikimi i sakt dhe mandej të fillohet edhe me trajte. Po. Uh, hiperaktivitet, do më thonë, uh, është një një fmi kur ka, uh, e themi atër, kur ka një energjit të tepërt. Dhe më thonë, është një uh, fmi impulsiv, që shumë shpeshe të ndonë atoj nuk rinë me një vend, uh, vetëm lëviz. Uh, është një fmi që uh, bërtet në do shta ma shumë, me zatë lartë, fletë, ma shumë se sa më e tjerë. Uh, nuk, uh, dhe, kjo është kërësorja të hiperaktiviteti, e, a, janë edhe disa forma, dhe më thonë, tri forma të hiperaktivitetit. Përveç kësaj që e thash, dhe më thonë, me shqecim motorek, me energjit të tepërt, impulsivitet e tjera, ajo që e karakterizon këtë që regullim është edhe mungesa e përçëndrimit, mm -hmm. apo mungesa e koncentrimit. E, si dhe forma e tretë, është forma e kombinuar jo forma e parë dhe e dytë ma te për shfaqet të djemt të gjinia ma shkullore se, se të gjinia femërore. E pëse ndodhë kjo, doktorish? Pse ndodhë të djemt apo pse ndodhë në të vër... Pse ndodhë më shumë të këtë djemt. Thuhet, mendohet, krejt që ka shkru në përlibra, mendohet se djemt ashtu gjenetikisht janë të prirur pak ma te për për, për, për me, me thanë, ashtu për um, probleme, me qenë pak ma problematik, mm -hmm. pak ma i dhunë e për atë shkak ma te për qëfaqen të djendë. Po. Janë ndushta uh, këto tri prej karakteristika u kryesore që po. karakterizojnë hiperaktivitetin, apo ka edhe... Jo, këto, këto tri ajo në kryesore, po. dhe më thonë mungesa e përqëndrimit, mm -hmm. uh, shqecimi, apo impulsiviteti, kjo energjia e tepërt, dhe forma mm -hmm. e kombinuar zakonisht këta fmi mund të vrejnë edhe shumë a heret, mm -hmm. por uh, është fështirë ndo është ta prej prendve se ose nuk dojnë me pranu, ose me ndojnë ajtë se uh, është fmi pak i lasdru me tjera tjera, po këto vrejnë edhe të kë uh, fmi të parashkolor mund të vrejt të bebat, mm -hmm. për shambull një bebe, oh, po po thamë foshnje, së në moshën dy vjeqari i thejmë foshnje, kur një foshnje fështirë flanë, Kër mm -hmm. një fosht një qanë për shumë, mm -hmm. parë syë, nuk e merë ushqimin si duhet në njërë të qetë me uknaqë, me ushqimë, po gjithmonë do të atë shumë me, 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 me hupat energjinë nana dhe dhere dhe sa dhe ta dhe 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 ushqenë për shambull një pjatë të vogëllë. Mm -hmm. Të gjitha këto mundën me qenë, nuk do të që mm -hmm. pa tjetër do tjetë këfmi hiperaktivë, por mundën me qenë. Një fmi hiperaktiv, dhe shta me thonë, nuk do të thotë që është diçka, po më ndoj me një smundje shumë të rëndë, mm -hmm. me mungjes të inteligencë, se tjera tjera. Nuk jonë këto. A i e ka inteligencën, e i ka, po më ndoj, këto pjesë tjera, të gjitha normale. Mirë po, karakteristike tyre është mungjesa e përçëndrimit, edhe, dhe më thonë, raporte sociale që mund t'i kryoj, ose të themi që s'mund t'i kryoj me shokët dhe shokët e klasës. Mm -hmm. Atëhere vërejhen këto uh, qëregullime kërë fëmija fillon me shku në shkollë, sepse ajë fëmi uh, është shumë ishqetsuar, shumë impulsev, uh, nuk, i len, nuk i lejon asken do shta me foljë, uh, dhe flasin gjithmonë këta, nuk i lejon... Me, me kry bisedën uh, shoku apo shoqja, mm -hmm. e normal që me ko askos nuk mundet me najt me atë fmi askos më stem, po mm -hmm. shumë shtirë të gjithë mundohen me largu, sepse ajë fmi është ashto shumë i zëshëm, uh, nuk, uh, as pak nuk përqëndrot në mësem, mm -hmm. këta fmi uh, kanë probleme shumë me mësem, mm -hmm. me mësem në po, nuk nuk kanë kohë apo mm -hmm. nuk kanë dëshirë, nuk nuk kanë energji, energji të tepër të kanë për gjëra të tjera mm -hmm. apo jo për për qëndrim mm -hmm. dhe koncentrim të mësimit. E këtu edhe shfaqen problemet ku ata fëmijë nuk mësojnë mirë. Edhe oh. Mm -hmm. këtu edhe ndoshta në shumë shpesh mësuesit e vrejnë, dhe më tonë atë fmi, edhe e lajmërojnë nana, vese nanat, ose prinderit nana, baba, ndo njerë me ndoj nga kjo fmi është shumë i lasdrum, është shumë i gjallë, shumë nuk e anashkalojnë këto simptome, nga njerë do disa dhe janë shumë krenarë, se shumë i gjallë, ma i gjalli, mm -hmm. e, të gjithë, këtë fëmija, e, em për përshambu, mund të kam dëgju disa herë, është si komandant në klasë e tjera, tjera. Po, a janë letë dalushme këto simptoma për përendret, nështë ta si dëmës për në ata filistarë që nuk kanë shumë eksperiencë a me fëmi? Po, do të duaj të ishte, po është e fështirë në moshën foshnjore, po mm -hmm. më nëj foshnje, por në moshën shkollore do të duaj të ishte e letë. Uh, dhe më thonë, ata përend nuk janë, si kur për para, përend tash pa. din, lezojn, mund të marrin informata sa dush, dhe mund të ashovin, kur një fmi, për shembol, janë në shtëpi, kur mm -hmm. nuk po them, ka, ka fmi që janë me të vërtet e, ashtu, te për të gjallë dhe edhe në moshën e feminist dhe... O, mund t'i bëjnë edhe disa prej qëtyre simptomeve, mm -hmm. veç me që një impulsiv, kanë dëshirë që të jenë në qender të vëmendjes, për shambullë hypin me ndo një shumë të lartë, mm -hmm. disa kështu simptome mirë, po të ta nuk mungon mungjesa e do më thonë nuk mungon për dhe në shkollë, mm -hmm. nuk kanë probleme të, ajo, të ata fmi këto kjo impulsivitet, kjo gjallëri, me kohë vetëm fillon të qëtësot, dhe ata fëmin zakonisht në adoleshenës qëtësohën krejt dhe janë si kur të gjithë të tjerët. Mirë po, kur kjo impulsivitet shoqërot edhe mun, me mungjes të koncentrimit dhe përçëndrimit dhe mos mundis së fëmis që një fëmi të mund të qëndroj 5 minuta, apo a them, kushtimisht mm -hmm. në një karike, që të mësoj apo të hajë u shqim, mm -hmm. atëre kjo mundet me qenë, dhe më thonë, një shaj, që është një qëregullim, dhe është do të jetë një alarm për prinderit, për për që sa më arët të dërgojnë të mm -hmm. qendrat kompetente për ndihmën uh, që do të tja apëm këtyre fëmive. Po, Naturisht, kjo zhendje ka shërem. Po, ka trajtem, uh, dhe uh, zakonisht, uh, kjo trajtem është në form të bisedave mm -hmm. në formë të domethënë më mënyrës së të sjellurit, domethënë psikologa, psikiatrit, pediatrit pa. e tjera i din këto dhe të gjithë i japin domethënë këshilla dhe mënyra se si fillimisht për enderve, se si duhet të sillen me këta fmi mm -hmm. e edhe bashk, të bashkëpunojnë me fëmijët dhe uh, sa më shumë që të japin domethënë këshilla dhe të mund t'i qetsojnë pak ata fëmi me kshila dhe me biseda dhe me të mësuarit e ndëgjimit. Pa. Ata problem e kanë shumë që s'mujnë me ndëgju diken. Nështë adhe zbatimin e urdhërave? Zbatimi edhe zbatimin e urdhërave natyrisht nuk mund të shkohet me me a, agresivitet mm -hmm. edhe të ata fëmi, nuk asesin nuk duhet që të Uh, që për shemë bëndi sa përrend zakonisht, jo zakonisht, po uh, mendoj që nuk e kanë edhe durimin e duhur që të bisedojnë në njërë me më të qetë me këta fëmi, por e humbin durimin edhe për endërit që mund të jetë edhe normale. Por atë janë edhe këto, uh, dhe më thonë, uh, këta psikologët që mund t'i ndihmojnë atyre prenderve, se nuk mund ata prend që ta kenë do shta dhe durimin e duhur. Me këta fmi, asësi nuk duhet të silemi në mënyrë agresive, sepse i bëjmë edhe shumë, shumë edhe më keqë. Ata më ndëj, ne themi kështu në popull, e kuptojnë të gjithë, për i nati më ata fmi bëhen edhe më agresivë. Ashtu është në natyren e fmisë që të refuzojnë. E, me ata fëmi do të, të bisedohet shumë qetë, shumë letë edhe shumë e dashni që nga dalë nga dalë të mësohen, se këta fëmi do të mësohen që të ndëgjojnë dhe të silen pak ma but me rethin, me shokët, mm -hmm. me shokët e tjera. Po, tazen... është, një, është një proces i gjatë, nuk është i shkurt, mm -hmm. është një proces bajegi i gjatë. Po, të zëmë që kemi një të femiri hiperaktive, si mund të jemi një i rritën? Po. Nd Ndikon që të kjetë pasoja? E, pasojat mund të jenë pasojat e mosmësimit, mësimit, për mm -hmm. shemblë qëto. E thashe dhe ma herë që kryesisht, nëse nuk kanë edhe qëregullime tjera, se këto mund të, të jenë të shfaqyra edhe me tjera qëregullime, që mund të jenë të shfaqyruara me disa, probleme gjatë lindjes e pas lindjes e tjera tjera, mm -hmm. që mirë po ato po janë ashkaloj, ato kur kanë, do kur kanë etiologi, origin, organike që, për shambull kanë të dëmtuar ndo një pjesë të trurit mm -hmm. e tjera tjera, ato po i lëj anash, ato janë tjera raste. Mm -hmm. Por vetëm këta fëmi që nuk ju mungon inteligenca, mm -hmm. po janë shumë hiperaktiv, po atëre këta fëmi, me këta duhet të punohet të ashtë shumë, dhe nëse punohet, atër në adoleshensë këta fëmi mund të barazohen me tjertë fëmi dhe mund të jenë të kenë një jetë normale. Pa. Doktoresh, falim shumë për gjitha të tajtë, për shpresoj që prindë që ndështë a i vrejnë këto loj uh, simptoma shtë e të tyre, pëse jo të tyhre, mos vinë dhe uh, në spitalin Amerikanë dhe të konsultojnë bashkë me mjekët të cilët janë adekuat në këtë kush. Gjithës si duhet sepse ma, ma letë kanë me pasë në të ardhmen edhe për enderit edhe këfëmijet. Falim shumë për kohën. Falim deri. Ta pasim të rëvisës në studio, është koha të kalorim tek një material i cili na fletë për tërmetet dhe mënyrën së si uh, duhet të veprojmë në mënyrë që të i shmangemi uh, pasojave të mëshme. Ndje kemë bashkë materiali me gjitha këshilla, të më pas këthejmë shumë shpejt në studio.